Jemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë shikues të emisionit Një kafe me Labin dhe tani këto momente unë ndala tek historia e cila ka përgatitur Meti. Është një histori interesante ku një ditë të plot ka qëndruar bashkë me klubin futbollistik Prishtina. Për më të shumë detaje, vjen historia dhe Meti na njofton. Këtë vend ka pojecione ka kaluar shumë futbolista që sot janë në arenën botërore. Sot kemi orën e kryeshtitën e Prishtinës, klubin futbolistik Prishtina. Ta ndjekëm se si zhvillohet një ditë gjatë treningut për më shumë e ndjekëm histori. Jemi këto me trenirin e Prishtinës Bibir Zoholin. Bibir, si po shkon krejt kjo treningu, ushtrime, stërvitjet edhe gjithë stinori si këtë Prishtinë? Stinori nuk ka shku edhe aqë mirë, por treningu po shkon mirë. Edhe pse sot kemi improvizu kushtet prej fushës, e sintetike do t'im fushën naturale. Dhe stërvitjet po shkojnë mirë, djelmoshët po i në mërë disciplinume po i zbatojnë detyrat edhe unë mendoj që po realizohet plani edhe pse kemi shumë vështërsi me infrastrukturë sepse duhet fushën me rujtë për ndeshje kampionat. Cilat janë ato ndryshime që i ke sjellë ti në klubin futbolistik Prishtina? Për ndryshime duhet flasin të tjerët, kurse unë punoj në bazë të strukturës lojtarëve që kemi edhe ajo që është më së nevojshme për kampionat. Edhe pas testimeve që kemi pasur në fillim, ne jemi përcaktuar për një program. Kemi një grup lojtarëve të rinj dhe një grup lojtarëve me përvojë. Kemi ekip cilësor dhe unë mendoj se shkojmë drejt realizimit të programit. Edhe mendoj se programi është në realizim e sipër thashë, vështirësit janë vetëm kushtet e infrastrukturës. Ki po shumë transfere këtë vetë, cilat janë, a je kënaqur me atë lojtarë që i ke transferuar në Prishtinë?
Na dorën zemër kemi zavendësu lojtarë të cilët kanë shku prej Prishtinës, një numër i lojtarëve cilësor kanë shku, si që është Kastriot Regja, Berisha, pastaj Lumnica, Berat Ahmeti, po ndoshtë edhe në 10, sepse ta gjatë kanë punu në ekip edhe në klub, kanë qenë të komponum, kurse na jemi ekip rrishtë si komponum, me një numër të lojtarëve cilësor kuptohet që kemi sjellë, para se gjithash, tash kemi sjellë mos të mes bosh disa lojtarë që ndoshta si përmendi Zhdrella, Qendrim Sejdiu, Ramadanaj, Festim Krasniqi, Lisar Zogjani, këta kanë qenë si zavendësim i futbolistëve të cilët janë largu para se me ardhur në këtu. Shikuam ndeshjen e fundit midisore me Sivasspor-in, ku zhvillohet një lojë jashtëzakonisht bukur dhe të pëlqim nga publiku. Ke kënaqur me gjithë lojën që po, jam i kënaqur me lojën, jam i kënaqur me disiplinën e lojtarëve gjatë lojës, se kemi luajtur me një ekip me buxhetin shumë milionsh, do të thotë mbi 100 milion, më them, me lojtarë të cilët kanë vlera po ashtu prej 7 milionëve, lojtari më i lirë është 2.6 milion i lirësum. Janë vërtet ekip gigant për neve. Dhe kur kemi krejt këto parasysh, unë mendoj se patëm një, kom thënë edhe tjerë, patëm një prezentim dinjitoz, një prezentim, unë mendoj të pëlqyshëm për këtë takim, por i pyetja është sikur të kishim pas një kampionat të tillë të fortë me gjithë kundërshtarë, sa kishim qenë në gjendje me i përballu. Por unë po them se po shkojmë hap pas hapi dhe krejt çka mua më thonë është se kemi një atmosferë shumë të mirë në ekip, kemi një qëllim të caktuar që të luajmë sa më mirë dhe pëlqejë loja jonë nga ana e publikut. Kemi dëgjuar se ka pasur interesim për klubin futbollistik Sivasspor për disa lojtarë të Prishtinës. Sa është e vërtetë dhe cilat janë ata futbollistë? Unë nuk mund të them që ka pas as që s'ka pas, sepse ato shkojnë përmes rrugëve tjera dhe më vjen mirë që kanë qenë. Unë me siguri do të jem shumë i kënaqur nëse një futbollist do të gjente veten në një ekip çfarë ishte Sivasspori, është vërtet një ekip gigant për neve, i cili unë mendoj se një ekip që e mund Galatasarayin, Beşiktaşin, unë mendoj se është kemi të bëjmë një ekip shumë të fortë. Po thash për mua ka qenë e rëndësishme që ne të prezantohemi mirë dhe asaj ja kemi arrit, kurse rreth asaj mundësisë se futbolistët tanë, për ndonjë futbolist është interesues Sivasspori, mund vjen shumë mirë dhe me siguri që e mbështesë me siguri edhe shkuarjen e se cilë futbolist për cilë Sivasspori është interesu. Do të kemë ndonjë ndeshje tjetër miqësore të Prishtinës? Me siguri, bordi i klubit angazhohen në këtë drejtim që të gjenë kundërshtarë edhe së shpejti më brenda këtyre ditëve do të jemi të informuar për ndeshjen e radhës. Ndeshjen e fundit e ki me Llamkosin, që ki e mësafërët. Qka? Ne do të... Se ka përgatit ekipin për atje? Do të him në ndeshje si në çdo ndeshje tjetër. Për neve është në nësit luim mirë, ajo është para se gjithësh, kurse rezultati do të vje nësajtë angazhimit të lojtarëve në fushë dhe nësajtë zbatimit të detyrave për cilët para prakisht mire mi vesh. Pas lojës me Sivasspor-in, normal që jenë motivuar dhe lojtarët, besoj që keni me pas sukses edhe ndeshjen që keni me tash. Të urojë shumë suksese ty si trener dhe gjithë ekipit tuaj. Ti ke qenë futbolist i mirë dhe fatkesisht nënë majtë, unë e pritë se do të kemi një stërvitje sot së bashku me pa qëfar formë je, po nuk jenë formë. Po në qëpëse në pra, do të jemë këtu. Atëherë në takimin e radhës do të bisedojmë për angazhimin tonë, nëse në lejon njës të njështë.
mira këto me, me ndosh drejlen, me tërë si po shkon krejt viti si vjetë në Prishtinë. Po, dhe me thonë, për fillim e zonës, na të përnu me atë intenzivisht, dhe besoj që ka shkon shumë mirë, dhe me thonë, skuadra shkon përnu e dhe me thonë zëllioj e ma shumë, për këtë jenë dëshu shumë mirë, dhe besoj që këna me vazhdu kështë, dhe me thonë, me lejtë mirë. Keme duhe ke jepë maksimumin të Prishtina, apo gje akoma? Normal, në ta shkon morë, dhe me thonë, maksimumin në na të jepë zëllioj, dhe me thonë, nuk diskutohet aja. Besoj që, dhe me thonë, gjatë kalimit kohës loja do të shkojnë më në kompani, do të vjen edhe më mirë. Çfarë ndjeni është me vesh fanellën e Prishtinës? Normal është ndjeni me vesh fanellën e Prishtinës. Edhe me lojë të Prishtinës. Je ambientu me lojtarët edhe me trenerin e ri Bilbil Sokoli. Po trenerin e kam vështirë më ardhë, më thon. Edhe lojtarët do vinë me edhe një kohë më të gati, më thon, shoku kolegë. Edhe s'kam pas problem me ambientin. Ndeshëm me sura që keni pas me Sevasporin, ke dhënë shumë kontribut edhe shumë e ke maksimumin edhe je pëlqyer nga shikuesit që ka qenë prezant. Si e ndjen atë lojë? Normal ka qenë një ndeshje më të veçantë, ku di që neve na mungojnë domethënë ndeshje ndërkombëtare, edhe është sa më mirë po sa më shumë ndeshje ndërkombëtare. Edhe ju ndihni shumë mirë domethënë edhe kena i namunu me maksimumin edhe na kena arritë më paraqit mjaft mirë në ekipi si që është dhije Sivasport. Të resëm prej Zhdrilles me kalu në bërë një ekip dërkomtar? Po, nuk i dita është më bërë kjo ofertave të ekipit, normal që nëse më kamenon dhe një ofertë e mirë pëse ju. Kemi të gjithë që Sivasport i ka është falë diçka interesim për ti? Po, nuk e dinë më dhe më kom posë, më dhe më përqim ka klubi Sivasport, po tash unë jam domethënë në kontratë me klubin e Prishtinës edhe besoj që nëse arrit ndonjë marrëveshje dy palëve. Pse jo? Jemi këtu me kapitenin e Prishtinës, drejtorin, drejtës, na po shohim bisht sa e ka filluar treningu, si po shkojnë treningu edhe si po shkon këtë sezona e Prishtinës. Normalisht stërvitjet nga fillimi kanë shku shumë mirë, sipas planit. Domethënë gjithmonë ajo faza e parë është më e vështirë, ndeshjet e para janë më të vështira. Nuk kanë arritur ato që kanë ndeshur, i katë ndeshur domethënë si 1 milion ka qenë. Normalisht pikë maksimale, kemi bërë dy gabime. Mendoj që më mirë është se i kemi bërë më herët se më vonë, domethënë atmosfera është shumë e mirë, po punojmë mjaft intensivisht. Mendoj që nga kjo ndeshje domethënë do të kthjellim edhe nuk do të bëjmë gabime. Cilë është ndryshimi që ka sjell treneri i Bilbil Sokoli në Prishtinë? Gjithmonë një trener i ri kur vjen e ka filozofinë e lojës vetë, e dyfë një lojë në lojë tjetë, domethënë në profa prej se ka orpe kërka një lojë kejtë ndryshë nga këto tri vitet e fundit që janë Prishtinë, është një lojë mjaft e mirë, domethënë nëse arri me kapat lojë me nëjë si ka me konë jo vetëm me lojtë për me fitu, po edhe mjaft zbavice, domethënë se e dyfë një lojë me shumë pasime, domethënë një lojë për tokë, një lojë që më knasë edhe shikusë në nëjë. Kemi parë dhe ndeshën me Sivasporin, e cila është përqyrë shumë nga publiku. A ke prit ndeshën matë mjë dhe pëse keni hupë normalisht u po që dini me lujtë futbol, dini Prishtina dhe jenë konë shumë të noqën edhe simpatizuat që kanë orë me shikon ndeshën? Mendoj që kemi arritë ato që kemi kërku, domon, ka qenë ndeshën mjaft e mirë. Normalisht që unë mendoj pa diskutim që këna mujtë edhe ma shumë me lonë këtë drejtim, po ka pas shumë lojtarë që ndoshta ka qenë ndeshja e parë që luajnë me një ekip ndoshta cilësor si që është Sivaspori, mendoj që e kemi edhe një lojë kthyse me ata domon Turqi, mendoj që do të prezantohemi edhe më mirë. Ka pas don interesim prej Sivasporit për lojtarë të Prishtinës? Kemi dëgjuar diçka po nuk e di konkretisht për këtë. Diçka konkrete nuk ka, domon shpresoj shumë që ka me pas ndoshta 2-3 lojtarë, s'du me përmend emra domon, po është edhe ndeshja tjetër, un besoj shumë që ka me pas në interesim edhe është do të jetë shumë diçka e mirë nëse arrin me shkuën një ose dy lojtarë në ligën e Turqisë. Yeah.
Jena këto me kushtrimu Shicën, portierën e Prishtinës. Au, nalë pak, merë frimë. Me të zjetë e kohën matë mirë, kërë ma e lotë. Kërë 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 falje, normal. Mi e pomë se si e stërvit kushtrimi gjdo ditë, zakonisht. Edhe sa është e vështirë me punu me trenera të tjiki. Zakonisht këna punu me një trener, po tash kësë sezon e ri me dy trenera ka fillu. Kam fatin se një, dy trener, me Ahmetin dikur dhe si bashk lejtar. Tash si trener normalisht edhe treneri që nga ka trenu dheve. O është kërë një komponim shumë mirë me nëj. Këto pëshinë janë edhe dy kolegë tjertë mi që janë të ri me perspektivë. Bëtë një punë shumë intenzive, atmosferë e punës është disiplina, këtë është drejka. Cilë është ndryshimi mes vitit kalum edhe si vjetë që ka orë dhe treneri Iber Birzokoli? Qëfar atmosferë është faqet në klubin futbolistik Prishtinë? Unë thëmë se gjithë trenere ka metodën e vetë punës. Arda profesorit normalisht e ka sjellë një frymë të re, ku disiplina është në rendë parë, edhe një vend ku ka disiplinë normalisht nuk mungon puna. Edhe kushtë mungon puna është disiplina, edhe suksesi si një farë formë është i garantum, pra veç kësaj mja bashkan gjitha një edhe fatit, që gjithë mund do të me përcjelë në futbol. Mirë, në e po më ndishën e frimë të mërësore me Sivasporin, ku shfaqet gjithë litorët një angazhe maksimal dhe një loj e pëllëshime nga gjithë publiko. Si e pritet të ndeshën? Po, e mi pregatit për këndeshe, edhe pse me një fatë shumë shkurt, sepse kemi lutin më rana javës dhe dy ndeshe tjera. Kemi ditë për kundështarën, se sfar forët e ka. Motivimi u kohë në anën tonë, edhe gjitha shpesat e kina pasë atoj, sepse përpall një skuadrës, sidomos ta shkelë e Turkisë që është të njoftë edhe kvalitetet e kësaj ligë, e dishëm sfar punën apret, jena hime një motiv shumë naltë. Besoj që gjithë letarët e ka një maksimumin edhe me të vërtet kom pritë shumë ma shumë punë që do të kemë në të ndeshë. Mirë po ndodhe e kundërta. E pikrish pëse ajo ndodhe e kundërta në edhe nuk kesh i pregatit. Jenë po. Po do të më këthy të ato cilat dhe që i kom haru se se jam të menu për ndeshë në ardhme. Mirë po me që jemi të folë për atë ndeshë, ndeshave të i thamë një farforme. Kretë të rjedhat. Po besoj që në kontë knasin, ka qenë një shikushmëri e madhe, si në tribuna, po ashtu dhe drejt për drejt kam pas mundësi ta shikojnë dhe për këtë jam i sigur që dhe kam përcjellë shumë. Dhe atmosfera që kam rëtrua ditë në stadion ka qenë në të vërtet atmosferë impozante, atmosferë që i mungon stadiumeve tona. Mirë po Prishtina do të përkujdeset për këtë. Si do matë me një lajt klubi që është Sivasspori? Po, pikër është ajo, po rivaliteti normalisht i sjellë edhe shikueshmërinë. Unë mendoj që Prishtina do të sjellë edhe të ardhmen skuadrat moja, edhe normalisht në atë formë edhe do t'i afrojmë edhe publikun, edhe ne do të ngritim nivelin e futbolit, sepse me kundërshtar të fort, pa tjetër se dhe na ngritë. Ashtu mendoj. E keni ndeshjen e fundit me Llamkosin. Çka po rrit për asaj ndeshje? A shkoni me fitu, shkoni më së mu, më mbroj? Në vështri kena eksperiencë të mirë, se për këtë rezultate. Edhe këtëherë shpresojmë për njëzit të tilë. Normalisht kundërshtari është i motivum, dëshiron që të akmerët dhe neshë, sepse i kemi shkaktu humbje vitet e fundit si në Prishtinë, ashtu edhe në Vushtri. Ne jemi komplet, të motivum, sidomos pas asaj ndeshës që përmenëm me Sivasporin ku kemi apliku lojt mirë, edhe lojt e cila nga përshtatit për të apliku edhe në ndeshën e radhës, sepse jena si mësafirë se edhe sa do kudo presioni i vendazëve është gjithmonë më i madhe dhe nuk guxojmë edhe të luajmë edhe bash edhe asë lojt të hapën, mirë po do të tentojmë që edhe ne të kryojmë shansat, mundësi të shqyzojmë dhe të arrim këto me 3 pikë.